Bashkimi doganor mes Shqipërisë dhe Kosovës që ishte parashikuar të hynte në fuqi plotësisht në muajin qershor, me sa duket ka mbetur pezull. Pavarësisht kësaj, shkëmbimet tregtare mes dy vendeve janë rritur ngjeshëm. Report Televizion ka mësuar nga dogana e Kosovës se në 8 muajt e këtij viti, tregtia është forcuar pasi eksportet e Kosovës drejt Shqipërisë janë rritur me 43 milion euro, apo 7.6% më shumë se viti i kaluar. Nga ana tjetër, importet nga Shqipëria kanë shënuar rritje akoma më të madhe, duke arritur në nivelin e 151.2 milion euro, apo 20% më shumë se viti 2018. Të dhënat e siguruara për periudhën janar-tetor tregojnë se vendi ynë ka eksportuar drejt Kosovës tre fisht më shumë se sa ka importuar nga Prishtina. Si shkak për nivelin e ulët të eksportit të Kosovës, qeveria atje ka bërë tarifën e rrugës së kombit dhe skanerin në doganë. Të dyja këto taksa janë kontestuar shumë nga qeveria e Kosovës, të cilat janë konsideruar nga zëvendës kryeministri në detyrë Fatmir Limaj si barriera përçarëse për tregtinë e dy vendeve. Ndërkohë që qershori ishte afati i fundit për implementimin e marrëveshjeve të nënshkruara në nëntor të vitit 2018, të cilat ende nuk janë vënë në zbatim.